pak minuta, shkojmë me Selim Blo. Po, dakor. Nga ana e prokurorit Dritan Premçi, i cili ka në hetim çështjen më të rëndësishme të këtyre tre dekadave, atë të inceneratorit të Tiranës. Deri më sot kemi faktuar me prova dhe fakte për te dyshimit arsyeshëm, se Erjon Veliaj është zyrtari kryesor i cili me veprimet dhe mos veprimet e ti, ka ideuar, miratuar dhe implementuar këtë mega afer korruptive. Këto prova gjendem pikërisht në hetimin që ka kryer vetë drejtuesi i SPAK, zoti Altin Dumani, në dosjen hetimore ndaj ish zëvendës kryeministrit Arben Ametaj. Këto prova gjenden në raportin e kontrollit të lartë shtetit, i cili është administruar nga prokurori Premçi. Në kërkesën time i drejtohem zotit Dumani, që të mbajë po të njëjtin standard, tashmë të bërë publik prej tij në takimin informal me gazetarët në fund të dhjetorit kaluar, ku është shprehur në lidhje me hetimin e koncesionit të sterilizimit dhe implikimin e ish ministrit Ilir Beqaj. Ju citoj, jemi prokuror, por s'do të thotë të mendojmë dhe arsyetojmë të gjithë një lloj. Kam ndërhyrë me udhëzim detyrues që në muajin maj, kur nuk ishin dhënë masat e para. Kam shprehur qëndrimin tim në raport me çështjen dhe rolin e ish ministrit. Prokurorët e çështjes në vijim kanë marrë pjesërisht në konsiderat qëndrimet e mia, por edhe ato të gjyqtarit Bane. Në lidhje me hetimet për dosjen e inceneratorit të Tiranës, drejtuesi i SPAK, zoti Dumani, shprehet se është në fazë hetimesh paraprake që vazhdojnë në drejtim të çdo faktori që mund të ketë kryer veprime penale. Hetimet po bëhen në kuadër të njëjtit procedim, jo me fraksion. Bazuar nga sa më sipër dhe vetë fjalët e zotit Altin Dumani, i kërkojmë atij që të ruaj të njëjtin standard si në aferën e sterilizimit dhe të reagoj sa më parë me një udhëzim detyrues, pasi siç e kemi provuar me fakte të pamohueshme. Deri tani janë grabitur plot 120 milion euro për një incinerator që nuk ekziston. Dhe këto para të taksabëkuesve shqiptar janë transferuar në llogari offshore në disa vende të botës, kurse asetet që ndodhen në vendin tonë po përdoren për të linçuar dhe kërcënuar denoncuesit e kësaj afere në mediat e blera me parat e korrupsionit qeveritar. Deri më sot kemi parë këtë strukturë të krye veprime arbitrare në shkelje flagrante të kushtetutës, duke izoluar pas një akuzë apo provë kryetarin e opozitës dhe familjarët e tij. E ndërkohë, kur vjen puna tek Edi Rama apo Erjon Veliaj, të cilët janë të kapur në flagrancë me firmat e tyre, me zë dhe me figurë, duke kryer vepra të rënda penale, SPAK as nuk sheh, as nuk dëgjon dhe as nuk vepron. Ky standard është i papranueshëm edhe për vendet me regjimet më të egra autoritare. E jo më në Shqipëri, ku pritshmëritë për një vend aspirant për të antarësuar në Bashkimin Evropian, janë që çdo zyrtar i korruptuar të vendoset përpara drejtësisë pavarësisht emrit të përvetshëm që mund të ketë. Barra e provës tashmë bie mbi SPAK. Është momenti ta tregoni me akte dhe veprime konkrete se nuk jeni palë me të korruptuarit dhe nuk jeni avokatët mbrojtës të Edi Ramës dhe Erjon Veliajt. Ju faleminderit. Ishte kjo deklarata e antarit.